Si Partisë Demokratike për Tiranën, bën prezantimin e programit për bujqësinë e ndjekim. Me fondacionet të huaja, si që është rasti i studimit me fondacionin Korada dhe Denar para disa muajsh, për të parë efektet pozitive apo negative që kishte prodhuar reforma administrativo-territoriale në bashkinë e Tiranës dhe në 6 bashki pilot, kemi konstatuar se demokracia vendore ka probleme jashtëzakonisht shumë të mëdha. Një nga problemet e mëdha të ndjeshme për qytetarët, dhe sidomos për ata të zonës rurale, është edhe bujqësia. Bujqësia është sektor jetik për banorët e këtyre fshatrave, e cila ka qenë jashtë vëmendjes së qeverisë dhe të bashkisë të Tiranës në këtë mandat, 4 vjeçar, madje në 8 vitet që Erjon Velia ka qenë kryetari bashkisë, se desh thash Edi Rama. Në fakt, Edi Rama është kryetari bashkisë, ai është dhe kryeministër edhe kryetar bashkie. Erjon Velia është thjesht një kukull në duart e Edi Ramës, që zbaton aty porosit e dhëna nga Edi Rama për të plotësuar gjithë nevojat e tij, pra nevojat e Edi Ramës, apo detyrimet që Edi Rama ka ndaj oligarkëve financiar, si dhe ndaj bashkëpunëtorëve me krimin organizuar. Sepse duhet bëj një parantezë këtu, dhe pastaj do kthehem prapë te bujqësia, ku Tirana, duke qenë se është nën pushtetin e drejtë për drejtë Edi Ramës, i ushtruar ky pushtet nëpërmjet Erjon Velis, kanë pastruar në Tiranë, pra e kanë kthyer Tiranën në një lavatriçe të parave të pista rreth 1.6 miliardë euro, të cilën e kanë hedhur kryesisht në industrinë e ndërtimit. Prandaj Bashkia e Tiranës e ka humbur fokusin në pjesën rurale të saj, e ka lënë atë jashtë vëmendjes, e ka lënë atë pa investime, e ka lënë atë pa buxhet. Në 140 milion që ka pasur buxhetin e vet Bashkia e Tiranës në këtë periudhë, vetëm 1 milion euro ka vajtur në dispozicion të bujqësisë në bashkinë e Tiranës për mirëmbajtjen e kanalizimeve dhe të agregateve tjera që i duhen bujqësisë për të zhvilluar. Është gati 0.6% e gjithë buxhetit të Tiranës. Është një shumë qesharake për një sektor kaq jetik, jo vetëm për banorët e zonave rurale, por edhe për banorët e Tiranës, të cilët kanë nevojë që të ushqehen me produktet bio ose edhe produktet të freskëta të fshatarëve të Tiranës, të cilët edhe ata ka nevojë ti tregtojnë produktet e tyre në tregun më të madh konsumator, që është tregu i Tiranës. Mirë, por nuk ndodh kjo. Pse nuk ndodh kjo? Ka disa arsye. Arsye e parë është mungesa e rrugëve rurale, e cila është në masën 250 km në munges. Pra mungojnë 250 km rrugë rurale, që do të jepte mundësi banorëve të fshatrave të Tiranës, të marsive të Tiranës, që të aksesoheshin, pra të vinin të zbrisin kollaj në qytetin e Tiranës. Dhe kjo bën që prodhimet e tyre shtëpiake, apo dhe prodhimet të organizuara në ferma kolektive, ti tregtojnë ato në Tiranë. Produktet blektorale nuk kanë mundësi të sjellin në Tiranë. Dhe për pasoj, kemi këto efekte, me pasoja të rënda për ekonominë edhe të vendit, edhe të Tiranës, por mbi të gjitha të banorëve të zonave rurale. Cilat janë këto efekte negative? Gati është përgjysmuar numri krerëve të bagtive në fshatrat e Tiranës. Sepse jo vetëm që produktin e tyre nuk kanë ku e përpunojnë dhe ku ta shesin, pasi i pengon aksesi rrugor dhe ka kosto shumë të lartë të transportit, por nga ana tjetër, këto fshatra janë boshatisur nga njerëzit, kanë nikur, sepse pikërisht nuk ju ofrojnë shërbime nga bashkia dhe nga qeveria në vendin ku ata kanë zgjedhur të jetojnë. Për pasoj kemi boshatisje masive dhe rënje të lartë të numrit të popullsisë në zonat rurale. Kështu që unë kam qenë para 2 ditësh në zonën e Ndroqit dhe kam vënë re që fshatrat cilat janë 5 km larg rrugës më të afërt të asfaltuar, pra aksit Ndroq-Durrës, ata nuk kanë mundësi që të aksesojnë kollaj në këtë rrugë, sepse mungon 5 km rrugë, nuk është asgjë, nuk ka ndonjë kosto të lartë, dhe përfitimi që do të kishte Bashkia e Tiranës dhe vetë banorët e atyre zonave, nëse do të ishte ky 5 km i ndërtuar, i asfaltuar, ata do të kishin kollaj që të jetonin në shtëpitë e tyre në fshat, nuk do të zbrisin në Tiranë për të jetuar aty, do të kishin mundësinë që na i thanë troçata, na i bëni rrugën dhe na lini të jetojmë, sepse ne dimë vetë çfarë do të bëjmë. Ata kanë nevojë që me ato toka që kanë, të prodhojnë rrushin, të prodhojnë nën produktet e rrushit, rakin, verën e tjerë, të prodhojnë gjizën, djathin, qumshtin dhe ta tregtojnë atë në Tiranë. Por mungesa e rrugës
bën që ata ta lënë këtë punë dhe të largojnë, jo vetëm rruga pastaj. Mungojnë subvencionet nga ana e qeverisë dhe bashkisë në këto zona. Mungojnë politikat e ndihmës, me qëllim që fshatarët ta ndjejnë që kanë dorën e shtetit dhe i ndihmon ata. Çmimi i plerave kimike është katërfishuar. E kanë të pamundur që të blejnë plera kimike në treg, sepse kostua e prodhimit del shumë e lartë dhe prodhimet e tyre nuk shiten. Po kështu, mungojnë subvencionet në bujqësi, mungojnë investimet në kanalet vaditse, në kanalet ujitse. Në sektorin e ujitjes dhe vaditjes, investimet e Bashkisë Tiranës janë gati zero. Është thjesht propaganda jo që bën Erjo Velia, duke shkuar në disa fshatra afër Tiranës që janë urbanizuar, sepse janë pranë Tiranës. Shkëputemi nga zoti Bejko për shkuar live me zotin Beri.